Biznesi i vogël do të ketë 6 muaj kohë që të përshtatet me rregullat e reja për deklarimet në tatim taksa. Ministri i Ekonomisë dhe Financave Arben Ahmeta i ka dhënë urdhër administratës tatimore që të mos vendos gjoba gjatë kësaj kohe në mënyrë që subjektet të informohen me skemën e funksionimit të deklarimit të TVSH-s. Me anë të një shkrese zyrtare, kreu i financave i ka kërkuar tatimeve që të konsultojnë bizneset që kalojnë xhiron mbi 2 milion lekë mbi këtë proces dhe të korrigjojnë gabimet e tyre. Deri në 15 korrik, kur është edhe deklarimi i parë, tatimorët duhet të kontaktojnë me çdo subjekt që preket nga ndryshimet ligjore, duke asistuar tatim paguesit që të deklarojnë në kohë dhe të shmangin parregullësit. Ky vendim erdhi pas ankesave të biznesit, të cilët shprehen shqetësime mbi kostot që do të kenë. I ftuar në emisionin Eko Politik në Ora News, nën kryetari i shoqatës së biznesit të vogël Bujar Muça, u shpreh se përfshirja në TVSH do të rëndoj bizneset. Nuk është sot gjendja e biznesit të vogël të mesëm që ta mbaj këtë barë fiskale në administrimin e tia. E dyta, do të rriten kostot e mirëmbajtjes së biznesit. E kemi sqaruar dhe më përpara, po e sqarojmë. Që të futet një biznes i vogël me TVSH, sot do punësoj një ekonomi, sepse niveli i biznesit të vogël për të mirëmbajtur kartat ose për të mirëmbajtur gjërat që kërkon ky ligj është i paaftë. Ai do punësoj një ekonomist. Mbi 11.000 biznese me një xhiro mbi 2 milion lek janë të detyruara që nga 1 prilli të deklarojnë dhe paguajnë tatim mbi vlerën e shtuar. Sipas qeverisë, qëllimi i uljes së pragut të biznesit që përfshihet në TVSH është ulja e evazionit.